ekuacionet dhe tyra. Ne përdorim apet peshorem për me thjeshtësu kalkulimet. Në pjesën e majtë kemi 2x, dhe më thonë 2 herë peshën të panjohur x, dhe një objekt me peshën 6, në anën e djathtë kemi peshën 9 dhe 7. Hapi parë është me shkru ekuacionin tonë, cili është 2x në 2 herë panjoftërën x plus 6 baras me 9 plus 7. Dhe tash, i thjeshtësojmë mirë ekuacionin tonë, do më thonë 2x plus 6, kjo me të njëjtë, 9 plus 7 është 16. E tash e këqyrim cilën peshë mundën me largu, dhe më thonë masë e kemi thjeshtësu dhe nuk mundën me vazhdu mu me thjeshtësim, e këqyrim se cilën peshë mundën me largu majtas dhe djathtas, pa, dhe më thonë, pa e hup balancimin e peshores. E pra, e shumë këtë se mundën me largu në të dyja antë 6 kg, dhe rezultati është, pastaj, 2x baraz në 10. Pse se, dhe më thonë, anën e djathtë është 16 minus 6, rezultat në 10, dhe në anën e majtë, e kemë këto 2x plus 6, tash, minus 6, kjo 6 minus 6 është 0, këto e kemi 2x plus 0, dhe rezultati është 2x, dhe më thonë, neve përna mesin të 2x baras me 10. E tash, në dhe me menu se qysh mundëm me vazhdu, dhe më thonë, a mundëm tash me largu pesh në këtë ekuacion 2x baraz më 10, apo na duhet tjetër qysh me orë deri të zgjitha, si na përdoj me ditë se qka është x-e. Për me zbulu këta, na duhet me këqyru këtë termin, e kemi 2x, dhe më thonë, është 2 herë një fruti pa njohur, edhe duhet me ditë se domethënë çfar peshë ka ai fruti. Tash na për me zbulu peshën e një fruti e ndajmë për dy, pasi kemi dy herë atë frut. E pra na duhet në dy ont me nda për dy. Që i bjen majtas 2x pjestu për 2 dhe djathtas 10 pjestu për 2. 10 pjestu për 2, paramenu për shembull 10 molla pjestu për 2 vetë është baras 5, më thonë gjithdo person i merë ka 5 molla, dhe majta se kemi 2x pjestu për 2, i bjen 2 ere, dhe më thonë pjestu për 2 vetë, një objekti pa njohur, është 2 pjestu për 2 ere x, dhe dhe më thonë 2 ere një objekt, i ndonë në 2 vetë është 1, 1 ere x, edhe më thonë, rezultati është thjesht x. E pra, këtu e kemë tash x baras me 5. Tash shtrohet pyetja, a është korekt kërë rezultat? Për me zbulu këto, dhe më thonë, a është kërë rezultat korekt, a është me të vërtet pesha e panjohërës x 5 kg, na duhet me fut këto në ekuacionin e parë. E pra, e bëjmë këtë shpejt e shpejt një kontrol, është 2 herë x plus 6 baras me 9 plus 7. E pra, 2 herë x, në thamë është 5, 2 herë 5 plus 6 baras me 9 plus 7 dhe e shumë të. 2 herë 5 në 10 plus 6 baras me 9 plus 7. Majtës e kemë 16, djathës e kemë 16, edhe dhe më thonë e kemi peshoren tonë, është në të dy antë, me njëjtën peshë edhe balanca është korekt. Unë jam Flamur Shala, me abono në Fokus Strategi.